Përshëndetje shikues të nderuar. Këtë javë mysafiri i bisedës së të shtunës është krijuesi i gëzimit Majker. Ai rikthehet nga Zvicra ku jeton me një libër të ri i cili është promovuar ditë më parë. Është kjo legjenda e Vrinit, vepër kjo që i kushtohet heroit të kombit Xhavat Berisha. Natyrisht se do të flasim edhe për planet dhe krijtarinë e re, e cila pritet të botohet nga ky autor. Do të reagojmë mirë se Mirë se gjem dhe ju faleminderit që më dhatë mundësinë mund t'i drejtojmë qytetarëve dhe bashkëqytetarëve të mi rreth librit për heroin e kombit Xhavat Berisha dhe gjithë krijtarisë sime letrare. Çka ju shtyu, cila është ajo pika motivuese që ju kushtimisht do detyroj që të merreni me heroin e kombit Xhavat Berisha? E përdori një thënie shpesh të sakrifica sublime e heronjve është dialektika e lirisë, ndërsa biografia e tyre është frymëzim për brezat dhe shkrimtarët. Kjo edhe është modeja që mua më bën t'i hyj edhe kësaj pune, megjithëse pak punë e vështirë. Dhe nga largësia dhe distanca që kemi, këtë punë më bën edhe më të vështirë, sepse unë do të kthehem, të rikthehem në atë për të mund të plotësuar ato shënimet e mia të cilat kam menduar t'i hedh në këtë libër. Jo, gjithmonë të them edhe me metaforë, sepse përdorim shpejt amaneti dëshmorëve do të shkojnë në vend. A pikryjmë gjithë ne detyrimet që e kemi ju si shkrimtar dhe keni kryer një pjesë të obligimit që na takojnë ndaj dëshmorëve. A jemi gjithë duke kryer këtë obligim? Fatkeqësisht duhet të jem pak strikt dhe ta them se jo edhe aq plotësisht, duke parë zhvillimet, sidomos ato pas luftës dhe situatën që u zhvillua, po edhe rrethanat të cilat na sollën deri këtu ku jemi, mendoj se nuk i kemi kryer detyrat e shtëpisë sa duhet. Ne duhet nisim me secili se çfarë bëm ne, çfarë po bëjmë dhe çfarë do të bëjmë për atë. E në këtë pikë mendoj se shumë pak njerëz po i shtrohen kësaj thënie, apo po i shtrojnë pyetje vetvetes se çfarë bëra, çfarë po bëj dhe çfarë do të bëj. Mua si krijues kam pasur detyra edhe tjera, sepse për mua janë letërsia prioriteti kryesor, ndërsa aspekti i librave historik për mua ka qenë një fushë e minuar ku është dashur të hyj vetë. Këtu duhet të jem kritik karshi historisë dhe historianëve, sepse ata me këtë çështje nuk u morën. Dhe as që po e shoh ndonjë dritë shkëlqim diku se dikush do të merrej me këtë. Prandaj unë e quaj fushë e minuar për mua, sepse historia ishte fushë e minuar për mua. Mo me dëshirë të shkruaj për aspekte letrare, libra letrar, sepse ata e njoh mirë dhe jam shumë i sigurt në ecjen time. Ndërsa për të mos lënë që të tjerët na shkruajnë historinë, siç jemi mësuar në shekuj, i hyra edhe kësaj pune dhe përmes 3 librave që kam botuar deri më tani për luftën në regionin e Prizrenit, më saktë në Vërrinj, asaj intervistës me Zafirin, Masakrin e Tusuzit dhe ky është libri i tretë, me diku 600 faqe të botuara deri më tani për këto rrethana dhe këto zhvillime të para 15 viteve, mendoj se diçka kam arritur të zbërthej në kjo. Mirë po mbetet edhe shumë punë, sepse unë jam i tharë i asaj që çdo pikë gjaku ku ka rënë duhet ndriçohet dhe duhet të shkruhet diku që mos i mbetemi historisë. Edhe diç dua të shtoj këtu, nëse brezat do të na pyesin në një kohë të ardhme, kur ta shihnin lapidarin e Xhavat Berishës në Shatërvan, se a pati krijues në atë kohë kur u zhvillua kjo luftë, dhe ne krijuesit flasim, shkruajmë për letërsi, poezi, atë këtë, por nuk shkruajmë histori. Më thënë, faktikisht për mua do të binim poshtë si krijues, sepse do t'i mbetemi borxh historisë dhe detyrat tona do të jenë të kryera. Kjo ishte edhe motivi që mua më detyroi që t'i hyj edhe kësaj lëmie. Nuk pretendoj se ja kam arritur të them gjithçka për Xhavat Berishën, shokët e tij, luftën, në përgjithësi zhvillimet e kohës. Por mendoj se kam ndezë një kandil drite që të mund të orientohen edhe krijuesit të tjerë, edhe historianët, edhe ata që duan të merren me artin e shkrimit, për të mund të ndriçuar në të ardhmen edhe më tepër nga kjo kohë dhe nga këto zhvillime. Së dyti, unë jam i tharë i asaj se unë jam gjendje që
edhe një herë tani përsëris zmadhimin e këtij libri, apo qoftë edhe një libër tjetër në formën se si do të mund ta bënim, do ta ofroja ofertën shokët për Gjevat Berishën. Ata do të shkruanin, do t'i mbledhin gjitha ato shënime, nga gjitha kandet, dhe do t'i botonin në një libër shokët për Gjevat Berishën dhe luftën e Vrinit. Dhe me këtë, ndoshta edhe më shumë do të mund të nxjerrim. Mirëpo nga këtu do të kërkoja pastaj edhe fakte, dokumente, shënime, data, arkiva. Dhe mendoj se në këtë formë do të mund ta plotësonim edhe një pjesë nga ajo që unë pretendoj se nuk, ndoshta edhe nuk ka mund t'i plotësoj të gjitha ato çfarë duhet të thuaj për Gjevat Berishën. Jo, edhe gjatë bashkëbisedimit para se të hynim në studia, e thamë se është ky një libër i cili secili kapitull mund të bëhet libër në vete për Gjevat Berishën. Çka përfshihet krejt në këtë libër të parë për Gjevat Berishën të kësaj natyre? Unë filloj qysh prej fëmirisë së Gjevat Berishës, me që vinë nga një njëjti rajon, nga njëjta zonë, qysh prej familjes së hershme, fëmirisë të tij, shkollimit të tij, dyndjes së familjes në qytet, pastaj shkollimit të në qytet, studimeve, aktiviteteve të tija, si në lagje, si në mëgjerë, në përgjithësi në Kosovë, janë pjesë të shkëputura nga aktiviteti i tij dhe mendoj se këtu, mirë e thatë ju, do të bëjë çdo kapitull libër, sepse për çdo kapitull ka çka të thuhet dhe po të mirëshin gjithë ato do të dilte një libër i gjerë, ndërsa vi deri te lufta, aktiviteti deri në rënje. Një pjesë i kushtohet edhe familjes, pastaj shkrimet për Gjevat Berishën, dihet fare mirë se Gjevat Berisha ka lënë edhe një libër i cili është botuar pas rënies heroike të tij. Dhe me këto unë jam munduar që në vija të trasha ta përmbledh aktivitetin e tij në këtë libër. Mendoj se një pjesë bukur të madhe ja kam arrit ta them, por mendoj edhe atë tjetrën se ka ende edhe shumë çka të thuhet. Cili ka qenë bashkëpunimi me shok miq të Gjevatit bashkë veprimtarët e tij në hartimin e këtij libri? Do të jemi sinqert, tash ky libër ka kaluar 13 vite në përduar, nga data e përfundimit tim në 2001 e deri në ditën e botimit janë 13 vite në mes. Nuk mund t'jemi i kënaqur me bashkëpunimin që më është ofruar, por uroj që në të ardhmen, nëse edhe bëhet edhe një libër për Gjevat Berishën apo shokët nëse flasin për Gjevat Berishën, do të uroja një bashkëpunim më të mirë dhe më të sinqert që të mund ta plotësonim biografinë, jetën, veprimtarinë e tij për ta plasuar pastaj te brezat që po vinë. Sa është obligim i të gjallëve ndaj dëshmorëve edhe shpalosja, e përmendëm të fillim që kemi obligim ndaj çdo pike gjaku që të dokumentohet dhe të jepet historia asaj pike gjaku. Sa jemi duke bërë si shoqëri, po edhe si komunitet i krijuesve në këtë drejtim, a jemi mjaftueshëm të angazhuar? Çfarë mund të them, ndoshta po t'i vënim një skallë matje, nuk do të dilte rezultati shumë pozitiv. Ne nuk mund të themi se ja bëjmë një poezi, një heroj, një dëshmori dhe kryjmë obligimet tona, jo. Ditët që i gëzojmë ne janë gjaku i tyre. Dhe pikërisht për atë, kjo shoqëri ndihet shumë borxh karshi atyre. Pra duhet të investohet edhe shumë më shumë në këtë drejtim për të mund të paktën të dalë ballë biografive të tyre, historisë të tyre, sepse ata nuk zgjohen për të vazhduar, por ne të gjallët duhet jemi ata që të vazhdojmë aty ku e lanë ata dhe duhet bëjmë ne punën tjetër në vazhdim aty ku ka mbetë. Për sa i përket këtu do të shtoj edhe pjesën e asaj se a kemi vazhduar në idealin e tyre. Mendoj se shumë kemi devijuar nga rruga e idealit të tyre. Ne nuk kemi treguar as sa duhet shtëpiak për të kryer detyrat tona shtëpiake, si qytetar të këtij shteti të ri që e formuam. Dhe nuk jam shumë i kënaqur me atë se sapo i kryjmë ne ato detyra shtëpiake. Dihen fare mirë rrethana zhvillimet e tjera çfarë po ndodhin dhe nga po ecim ne.
un kam frikë sa ecje. Politika dikton edhe jetën letrare. Cilat janë të shkrimet që aktualisht në cilat jeni duke punuar, sepse gjithmonë Kosova, Prizreni, vendlinja juaj janë në ato krijime një formë ose një tjetër, duke dhënë natyrisht secili, e thamë edhe njerëzit bisedës, kontributin e tij, secili aty ku punon dhe ku është profesioni i tij ose vokacioni i tij. Unë për qytetin e Prizrenit kam bërë tani ma 3 romane të cilat mendoj se do të dëshiroja më me dëshirë të ishte dikush tjetër autor dhe të flisja unë për ta, por me që mu dha rasti këtu do të flas unë për atë. Është romani Misioni i kriminalit që flet për gjitha zhvillimet që kanë ndodhur këtu gjatë luftës. Gjitha ato zhvillime brenda Prizrenit dhe rreth Prizrenit. Së dyti është romani Servo Armatosja që flet për një periudhë më hershme rreth armatosjes, kujt i kujtohet prej brezave tonë të popullatës serbe që do të vinte për një përgatitje për një luftë të ardhshme. Dhe së treti është romani Helmimet, që shumë kujt kujtohet vitin 90-93, do të thënë helmimi i nxënësve dhe studentëve tonë. Këto janë ato zhvillime që përfaqësojnë një kohë dhe janë ato shkrime të letrarizuara që në një formë ose në një tjetër nxjerrin shumë çka në pa. Pra, unë jam përpjekur me këto romane ti mbetem besnik zhvillimeve të kohës, por në formën letrare. Ju jeni dhëntar i shoqatës të shkrimtarëve në Zvicër. A jeni duke bërë përpjekje që këto vepra dhe t'i përktheni në gjuhën angleze apo gjermane? Jam në bisedime rreth romanit Helmimet, i cili shumë shpejt do të dalë këtu në gjuhën shqipe me një tirazh shumë më të vogël. Ndërsa synoj dhe jam në bisedime me e-bokun amerikan për ta përkthyer në gjuhën angleze dhe për ta botuar në anglisht. Pastaj do të tjera për me Evropën sepse atje se betuar Sigurisht se merrem më tepër në poezi sepse mendoj se ajo kanë thirrë dhe është arti. Poezin mendoj se e një bukur mirë dhe në piramidën e poezisë kam rritje të jetë mos me sidomos këtë vitin e fundit kam botuar 4 libra me poezi që meritojnë shumë të lexohen për të studiohen. Nga lexuesit në filozofi metaforës i artit metaforik dhe fjalës. Pra mendoj këtu se do të investohet shumë më shumë, sidomos të lexuesit për mund. Dhe unë do të isha shumë i lumtur të shikoj ata që merren me studimin e poezisë, që merren shumë sa do pasur edhe në libra. Do të kemi se çfarë do të bëjmë. Unë krijoj të gjitha zhanret e artit letrar, bie të teatri, të romanit, poezi, edhe libra monologjik, edhe libra për fëmijë dhe
veçet ndërsa poezia është ajo që më flen më tepër neve e kultivoj, pra kemi edhe këtu përpara neve librin e fundit Kafka që i cili në një platformë ose tjetër është mendoj unë maja e poezisë të cilën synoj unë. Si e sheh një mërgjimtar që vjen shpesh në vendlindje organizimet kulturore, poezinë, prozën në Kosovë, organizimet përgjithësi. Edhe ato që thatë ju, edhe qasin kritike ndaj veprave të reja. Ka lëvizje pozitive, sidomos në këtë pranverë, shoh më shumë lëvizje se them vitin që shkoj apo vitet në vazhdimsi që kanë ikur. Dhe e shoh se për mua si vjetë e kam titulluar gati pranverë poetik. Ka në gjitha zonat shqiptare, ka organizime nga grupe të ndryshme, më të vogla të grup, shpesh të vogla e gjeta ato që janë sot atë lidhje të mendoj se në këtë drejtim po bëhen një punë e mirë nga krijuesi, me që të civilizatin e mundësitë e veta. Po nga këtu do të kërkoja sigurisht se edhe ministria, po edhe institucionet qeveritare, lokale, të bëjnë më tepër përpjekje për investime dhe për motivim të krijuesve, që ata të mund të paktën atë mundin dhe kontributin e vetë të nxjerrin në dritë që lexuesit ta ketë përpara vetës dhe brezat e ri të kenë se çfarë të mësojnë krijimtaria. Drejgjerë, faleminderit që ishit me shikuesit e televizionit Opinion. Faleminderit juve dhe televizionit Opinion. Njerëzit i përshëndes gjithë qytetarët dhe bashkëqytetarët e mi. Faleminderit. Shikues të nderuar, ishte kjo biseda me krijuesin Gzim Ajgera. Deshtu në rashme mirëmbëjtje.